Receta e barnave që e shkaki një mosmarveshje të shtunën broma në qendrën e miksis familjare në Podujev. Madje ajo u përcolla dhe me një incident i cili kishte eskaluar edhe në kanosje ndaj një infermiereje. Bashkëshorti i infermierës Ardian Rexhepi, i cili po ashtu punon në QKMF, ka bërë të ditur se ajo ishte ofenduar e kanosur nga pacientja dhe djali i saj. Pacienti u ardhi me recetë të mjekut privat, ka lidhë me një dhënë injeksioni, kjo ja ka sfigur që tu na ka dhënë injeksioni, po ti duhet me bëni përshkrim të mjeku jonë. Edhe të na ajo u revoltu, s'pare ajo gruja, kjo ka pa nani që unë, po du me ta... Me ta pushru, dhe që s'ki nevoj të imo, praja e ka ofendu, pushku ka si radionin. A gjithashtu theksoj se bashkëshortja nuk ka hasur në mirë kuptim tek pacientja e cila ka hezituar t'i respektoj regullat që janë në çdo qendër të mjekësisë familjare. Oshtë i procedura që kena që të recetu në marë në gora institucionale të në paraj, apo kuptan. Dërkash dëshmitarit e rastit në QKMF nuk kanë pranuar të japin detaje. Tentuam të marrim detaje lidhur me këtë rast nga punëtorët e qendrës kryesore të miksisë familjare, por ata nuk pranuan të flasin. E drejtori i kësaj qendre, Bajram Bajgora, ka konfirmuar gjithashtu që shkaku i kanosjes ka qenë receta e barnave. Unë jam informuar jo zyrtarisht për rastin dhe krejt çka di është që ka qenë kërkesë policisë që të kenë çosje në kamera siç janë deklaruar për të hulumtuar një rast që është fyer dhe kanosur një infermiere në lidhje me një mosmarrveshje rreth nevojës së përshkrimit të një recete. Unë realisht nuk i di rrethonat e ngjarjes, derisa të paktën nuk kam një përshkrim nga stafi punues dhe realisht unë nuk jam informuar as zyrtarisht as të paktën me telefon nga infermeria në fjalë. Ndërsa nga policia e Kosovës kanë bërë të ditur se i dyshuari për kanosjen ndaj infermierës është arrestuar. I dyshuari moshkull kosovar është arrestuar dhe pas intervistimit me vendim të prokurorit është dërguar në mbajtje. Ndërkohë rastet të kanosjes kanë ndodhur edhe në qytete të tjera të Kosovës brenda 24 orëve. Në Gjilan po ashtu dy persona kanë tentuar të sulmojnë zyrtarët policor në shenjë pakënaqësie pasi policia kishte kryer bastisje në shtëpinë e tij.